pak dit më parë si që pa më gjithë shqiptarët edhe fansët e dy personajëve të Luis Engel dhe të Arbana Osmanit. Arbana është shumë vite, dhe me thonë që është në kran me ne dhe shumica e nesh, dhe me thonë, jem adhuruës saj, sepse është një spigre numër një. Mirë po, Luis i gjithashtu, dhe me thonë, aja është i veçantë, e lam një anon. Mirë po, Arbana dhe Luizi flitet, i shala është e sakë, nuk është në i rrenë mediatike, që do fillojnë punë të dy bashkë në një televizion, se që flitet në televizionin klan, por unë do ju garantoj, si po tjena të atë dy përkra, dhe me thanë të pëshenë edhe, ka me pas humje shumë të malë. Jesi s'ka bollë, nuk fitën bollë, por nga bollë nuk ka, dhe me thanë, nuk kanë të gopën këta, sepse për të fitua kanë fitua bollë. Por për të humë kanë humë të dy, dhe publiku janë, si me të dy se janë figura tamël, janë figura dashtën, janë figura të dy inteligente, dhe po t'jenë dy bashkë, dhe me thanë, bëhet një tërmet, bëhet një vulkan mediatik, që ka me pas që kushmeri në urtë madhët zëtë. Pa marë parasysh se qërë do programi që t'hapin ata. Normal që do t'hapin një program, dhe me thanë, që dhe t'ilan tanë të mërthujnë pas ekranit njerëzit.